Mirëmbrëma, Saraj! Të nderuar liderë, funksionarë të VLEN-it, unë sonte do të kem vetëm fjalë përshëndetëse, pasi që në këtë moment po zhvillohet kampanja edhe në fshatin tim, unë dua sonte të përcjell vetëm një mesazh. Mbramë ishte një natë e rëndë për zullumin, pasi që kombëtarja me numër 7 shënoi një fitore historike në Leskovc, kundër atyre që tallen me Shqiponjën dhe atyre që Vuçiqi u lëshon kredit për t'u përballur me VLEN-in. Dhe unë nga kjo që shoh sonte këtu, me 19 tetor, Muhameti bashkë me bartësin e listës do të shënojë një fitore spektakulare bashkë në stilin e Manajt, prandaj ju ftoj të gjithë juve këtu, në emër të shtabit qendror dhe të shtabit komunal, në emër të Muhamet Hoxhës, që me 19 tetor të gjithë të flasim në një zë, duke votuar numrin 7, Muhamet Elmazin, bashkë me ekipën e vet, bartësin e listës dhe listën për këshilltar. Faleminderit, na priftë e mbara, fitore!